Duna, Duna. Wzdłuż. No właśnie. Carolina Gek. Holman has equalized the game by number 9, Carolina Gek. Klucze, daj mi dalej. Përfundon pjesa e parë, Polonia është përpara me rezultat 2-1 ndaj Kosovës. Thank you.
5 minuta 6 do 1-0 po kondycji wyjeżdżu. Аз идвам вътре, но ти на тях дай ключа.